Mirë se vini në Real Story, si çdo të njëjtën në ora 21 këtu në News 24. Me mua sot janë Robert Rakiplari, drejtori i News 24 dhe i gazetës Panorama, mbrëmje Berti. Skënder Minxhosi nga Java News.al, mbrëmje Skënder. Profesor Lan Lami, politikolog, mbrëmje Lami. Mbrëmje. Dhe kolegu im Skënder, sorry, Arjan Vasjari. Arjan, po e fillojmë me ty. Me që sigurisht ka ngritur shumë vetulla dhe ka habitur shumë veta vendimin për të mos marrë vendimin gjykatës kushtetuese për një çështje e cila spaku nga vipamja e opinionit gjerë publik dhe politik ishte e qartë, së dyti pasi Komisioni i Venecës, së cilës i është drejtuar sërish gjykata kushtetuese, e kishte marrë tashmë një themintose një vendim apo e kishte dhënë një opinion. Gjithmonë pronësimet për drejtësinë të tërësinë, në tërësi po, veçanërisht për gjykatën kushtetuese, janë shumë delikate, veçanërisht në këtë fazë ku ende të gjithë ne presim produkte prej saj. Po ky është produkt gjysmë i gatshëm, a? Në farë mënyrë. Shiko, në qofë se ne do të pranonim që në start që është një produkt gjysmë i gatshëm, atëherë për i deduksion thjesht, gjykata kushtetuese nuk ka marrë dot një vendim sepse ka impresion. Unë nuk do ta besoj këtë. Është e vërtetë që Komisioni i Venecës ka një opinion, ka një qëndrim të saj lidhur me zgjedhjet lokale. Ajo se çfarë unë konstatoj është që gjykata kushtetuese ndodhet përballë një vendimarrje e cila nuk është thjesht çështje që do të themi do futet në arkivat e jurisprudencës së saj. Nuk është një çështje që do të ketë bëj thjesht dhe vetëm me reputacionin e saj, por është duke marrë, apo do jetë detyruar të marrë një vendim që do të impaktojë në mënyrë të drejtë për drejtë demokracinë në Shqipëri, sa i përket zgjedhjeve lokale. Po prandaj gjykatë kushtetuese? Sigurisht. Unë gjithmonë jam i prirur që ta shikoj, ta amnistoj apo të bëj avokatin e gjykatës kushtetuese. Në gjitha rastet ngelet një gjykatë kushtetuese relativisht e re, shumë e re. Në historinë e këtyre 30 vjetëve, asnjë trupe kushtetuese, edhe për shkak të formatimit tyre, nuk i ka ndodhur që në startin e saj të përballej me çështje kaq kardinale, kaq delikate, kaq komplekse, saç po përballet kjo gjykatë kushtetuese. Nga ana tjetër, edhe politika nuk po e lë të qetë gjykatë kushtetuese. Për shembull, çfarë konstatoj? Të gjitha palët e interesuara për zgjedhjet lokale të 30 qershorit, dje po ta shikoni, kërkojnë ta involvojnë gjykatën kushtetuese për të zgjidhur një konflikt politik. Në fakt, gjykata kushtetuese nuk zgjidh konflikte politike. Nëse shikon palët që përballeshin dje, qendrimet e tyre, avokatët e tyre, të gjithë e kanë kapur për xhaketin gjykatën kushtetuese dhe kërkojnë që ekziston një konflikt politik, hajde na zgjidhni. Jo, gjykata kushtetuese nuk e zgjidh konfliktin politik. Dhe kjo mendoj unë është një nga arsyet pse gjykata kushtetuese kërkon që vulëm përfundimtar, tashmë në mënyrë më sintetike, më të drejtë për drejtë, më të qartë, të jap Komisionin e Venecias. A është kjo një pikë pyetje që ne duhet ta ngrem mbi kompetencën, mbi integritetin? Jo, pyetja shumë e thjeshtë. Pse i drejtohesh Komisionit të Venecias? E para, sepse Komisioni i Venecias ju drejtuam kur nuk kishte një gjykatë kushtetuese. Pra tani që e kemi, nuk ka sens të drejtohesh nga vipamja dhe qoftë teknike, dhe nga vipamja përmbajtësore, pastaj kjo gjykatë kushtetuese, për shkakun do ketë rastin e Zotit Meta, ose më saktë e kanë tavolinë. Është shumë e thjeshtë. Si që e thjeshtë? Për mua është shumë erë më thjeshtë vendimarja. Shka e kosh president Republikës? Për mua në vështrimin tim shumë erë më thjeshtë. Në vështrimin tim, pozicioni gjykatës kushtetuese në raport me presidentin Republikës është shumë e thjeshtë për një pafundësi arsyeshme për cilat nuk duhet futem këtu. Qëndrimi që do bëj gjykata kushtetuese për zgjedhjet lokale është, unë besoj, çdo trup kushtetues që ne kemi pasur në këto 30 vjet do të ishte jo thjesht një presion të tmerrshëm politik. Por unë mendoj që në të gjitha rastet do të kërkonte një opinion nga Venecia, edhe pse Venecia e ka dhënë një opinion për 30 qershorin. Thash, do të impaktojë në mënyrë të drejtë për drejtë shumë procese, shumë dinamika demokratike. Tani, për ta kujtuar pak opinionin e Komisionit të Venecias sa i përket 30 qershorit. Pra, shiko, e thjeshtuar fare. Se është zhdon një opinion. E thjeshtuar fare. Në Komisionin e Venecias, po e thjeshtuar fare, sepse mos ta bësh bezdisëm. Shkon vetëm një gjë. Nëse
akti I dekretimit, pa dekreti presidenti I Republikës, është akti individual. E thënë në terma shumë të thjeshtë. Në terma shumë të thjeshtë. Sigurisht, pas kësaj, qëndron legjitimohen, apo jo, zgjedhjet e 30 qershorit. Ky është te mund... Ngërçi frika që ata kanë patur. Sigurisht, ky është momenti më I vështirë. Mendoni, sepse në rast se ata do të nxirin antikushtetues dekretin, me edhe praktikisht do ja shtonin ngarkesën procesit shkarkimit, pra do thoni do e paragjykonin pak procesin shkarkimit. Është kompleks aq vendimi, nuk është ajo është një nga argumentet. Gjykata kushtetuese, mendoj gjykata kushtetuese do të involvohet për të zgjidhur çështje legjitimiteti. Do të thënë, ata që marrin vesh e kuptojnë që është një pozicion shumë I vështirë dhe unë nuk dua ta besoj që ekziston një presion politik. Po them, ekziston presion politik, po problemi është që ky presion do të ekzistojë gjithmonë. Po shiko, padyshim që do ekzistojë. Gjykata kushtetuese është, po themi, majë e sistemit. Se pastaj do të rikthehesh, vitit 2010. Kur shumica e antarëve gjykatës kushtetuese megjithëse të zgjedhur kryesisht nga majoranca, atë është morë një mendim super delikat dhe të rëndësishëm si ishte ajo marrëveshje për detin. Pra ku krahason ata të shkarkuar tashmë, po I sekuestrohen pronat, janë të turpruar etj. Po ama kur I krahason dhe vendimarrjen e tyre me atë që dëgjuam dje, sigurisht vendim sepse ti krahason vendimarrjen mbi po se ne ajo na intereson apo jo? Mbi konfirin detar. Unë them që kjo si vendimarrje, të pak në vështrimin tim, është edhe më komplekse se ajo, edhe më delikate se ajo për shkak të impaktit do shkaktoj. Shiko, se presion po bëjmë dhe ne sot me këtë emision. Po çështje ka? Në vendim të ne këto janë funksione që në job description të tyre hyn depresione. Po presioni që bëjmë ne është presion subjektesh që nuk janë betejë pushteti. Jemi shumë të qartë këtë, mos ta ngatrojmë. Nëse gjykata kushtetuese është një presion, është një presion nga palët politike. Për shembull, mua sot më bëri përshtypje një deklaratë një funksionari të Partisë Demokratike, i cili gati ndërtonte një insinuat edhe për Komisionin e Venecias. Thoshte që shpresoi që Komisioni I Venecias të mos jetë në ndryshni politike. Po sepse u folda atëherë gjatë reformës drejtësishë, jo I blenë, jo si blenë. Është stepi I fundit për të shkatruar, themi, çdo marsh kredibiliteti në këtë vend. Sepse në qoftë se deri dje, deri sot, opinioni Komisionit Venecias ka qenë I gjithë pranuar nga palët. Është pëlqyer, nuk është pëlqyer, ne në qoftë se do të fillojmë të ndërtojmë edhe mbi Komisionin e Venecias. Të ngrenë pikë pyetje mbi kredibilitetin e saj, se mbi integritetin e saj profesional nuk e ngre dot askush. Atëherë praktikisht kjo është një provë tjetër që gjykata kushtetuese në vendimarrjen e saj gjendet në një lloj presioni. Nuk po them është presion politik sepse nuk kanë provë, ta them këtë. Por ama është një presion të qartë. Po merr një vendim I cili do të impaktojë në mënyrë të jashtëzakonshme shumë dinamika demokratike në këtë vend. Skënder?